Cilat kanë qenë këto deklarata politike që morën më shumë vëmendjen e mediave amerikane dhe që prodhuan sigurisht edhe më shumë komente dhe reagime gjatë këtyre orëve. Po. Zakonisht lideri serb është ai që më së shumti gjeneron klikime dhe shoh që më së shumti deklaratat e tij kontroverse shprëndahen sepse kur të gjithë janë në një faqe ai gjithmonë është në faqen tjetër të atyre debateve apo komenteve dhe pavarësisht se të gjithë liderët ishin optimist se do kemi integrim në Bashkimin Evropian deri në vitin 2030, ai ka thënë që nuk do të ndodhë kjo gjë dhe se është thjesht një ëndër apo iluzion i shteteve të Ballkanit dhe se më shpejt do të integrohet Ukraina se sa Maqedonia e Veriut, Shqipëria apo shtetet e tjera që pretendojnë të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian, pra duke ulur thjesht atë topin e optimizmit që kishim parë para disa minutash tek liderët e tjerë, pra ai thjesht kishte një qëndrim krejtësisht ndryshe nga liderët e tjerë, ndërsa nga ana tjetër kishim edhe një kërkesë po ashtu nga presidentja e Kosovës drejt dy antareve të Bashkimit Evropian, Slovenisë dhe Kroacisë që të iniciohet një procedurë për heqjen e sankcioneve ndaj Kosovës, pra përsëri topi sillet tek marrëdhënia Kosovë-Serbi, por jo në atë mënyrë eksplicite sikur se ka ndodhur në forumet e tjera, në përsamitet e tjera kur thuajse kryefjalë kanë qenë këto dy shtete, marrëdhënia e tyre, deeskalimi i situatës në veri. Tani situata është shumë më e qetë, shumë më protokollare, mirë po jo pa këto deklarata të zakonshme, sidomos për normalizimin e marrëdhënieve mes dy shteteve dhe për heqjen e sankcioneve përsëris që janë vendosur ndaj Kosovës si pasojë e situatës në veri. Edhe diçka tjetër perikan, larg syve të kamerave të cilat ishin instaluar aty. A kishte diçka që ju bëri përshtypje ju si gazetar, ndonjë detaj, ndonjë gjest, diçka ndryshe, nëse mund t'na zbulosh? Po, në fakt Po në fakt gjithçka ka shkuar shumë sipas protokolleve dhe ne ishim të përjashtuar nga ajo pjesa zyrtare e takimit që është bërë, pra takimi plenar që kishin presidentët dhe çuditërisht kishte një qetësi të madhe dhe në fjalimet e liderëve të cilët dilnin të flisnin para gazetarëve, pra asnjëherë nuk kam parë një qetësi të tillë sepse zakonisht ose ka ndonjë përplasje të ndonjë lideri me një lider tjetër dhe thjesht gjithmonë nxirret diçka më të jashtëzakonshme se sa ajo protokollare që jemi mësuar ta shohim, pra ishte një qetësie bezdisshme, do kisha thënë, sepse gjithçka shkonte sipas asaj që ishte shkruar, thjesht u sol deklarata, nuk kishte asnjë fjalë të keqe dikush për dikë ose s'kishte mos marrveshje, thjesht u vendos që ky proces të shkojë në mënyrë protokollare që nga fillimi deri në fund dhe gjithçka mbaroi në kohë dhe liderët thjesht pan që dëshirojnë të japin një mesazh deri tek Bashkimi Evropian në mënyrë formale që të jepet një motiv për shtetet e Ballkanit perëndimor, që të japin vlerësim se këto shtete kanë bërë një punë të mirë dhe se mund të jesh të shpërblehen për këtë gjë që e kanë bërë, për sakrificën që e kanë bërë gjatë gjithë këtyre viteve, por diçka e jashtëzakonshme nuk do kisha thënë se ka ndodhur, domethënë po e përsëris ishte një heshtje bezdisshme nëse mund ta quaj në këtë mënyrë, thjesht takimet bilaterale bën të ditur vetëm se shtetet janë duke bashkëpunuar në mënyrë të qetë, të mirë, Ballkani gjithnjë më shumë po e kupton vlerën e bashkëpunimit apo të punuarit së bashku dhe se thjesht Bashkimi Evropian do ishte vetëm një vlerë e shtuar e këtyre shteteve që tashmë janë duke u mësuar që të qëndrojnë edhe vetëm ndoshta. Erikan, falenderoj shumë për gjitha detajet që na përcolla në këtë lidhje të drejtë për drejtë së bashku nga Shkupi lidhur me samitin e Bërdobriunit. Faleminderit Erikan Ilja.